Profesor doktor Aleksandër Dhima është një ndër antropologët e mirënjohur në Shqipëri. Fushat e ekspertizës së tij përfshin një sferë të gjerë të problematikës antropologjike si antropologji etnike, sistemet social-kulturore, antropologji e komunikimit, e qytetërimeve, e problemeve gjinore dhe e ligjit. Është autori 5 monografive, 3 teksteve akademike pas universitare, 55 artikujve shkencor dhe 4 policy papers mbi probleme aktuale dhe të perspektivës në fusha të zbatuara të antropologjisë. Aktualisht është titullar i lëndëve të antropologjisë social-kulturore në Universitetin Evropian të Tiranës. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi përsëri të premten mbrëma për të zhvilluar gjithmonë bisedat tona të veçanta mbi letërsinë, mbi kulturën, mbi historinë. Dhe sonte në studio kemi profesor doktor Aleksandër Dhimën, me të cilin do të bëjmë vërtet një bisedë të veçantë, jo aq të rrahur sa temat e tjera, por që është gjithmonë po aq e rëndësishme për ne dhe po aq me interes për antropologjinë. Mirëmbrëma profesor Dhima, mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma zonja Diana. Mirë se erdhët në studio, gjetët kohën me punët e shumta, midis mësimdhënies, shkrimit të veprave, por koha gjendet edhe për t'ia shpjeguar pak teleshikuesve. Unë duhet ju falenderoj juve. Faleminderit që erdhët në këtë studio. Ju tashmë jeni titular në Universitetin Evropian të Tiranës, ku prej vitesh keni dhënë mësim në sektorin, në fushën e antropologjisë, por keni jetë gjatë në këtë hulli, le të themi, siç thonë shkencëtarët. Keni filluar që i ri, që me studimet tuaja të para, si hyt në këtë fushë, se unë kam gjithë një kurreshtje të pyes. Kjo është vërtet një pyetje me vend se më tepër nga kurioziteti. Unë kam mbaruar praktikisht fakultetin e mjekësisë në Universitetin e Tiranës në vitin 1972, po ky është një vit që përkoj me një aktivitet shkencor të përmasave ndërkombëtare. Besoj mosha jonë dhe një çik më të avancuar e mbajnë mend kuvendin e parë të studimeve ilire, që u mbajnë në Tiranë në tetor të 1972, ne sapo kishim mbaruar fakultetin. Midis autoriteteve shkencore që morën pjesë në këtë kuvend, ishte edhe një antropolog, i cili duke u befasuar nga kërkimet e shumta dhe nga rezultatet e mëdha të shkencave albanologjike, kryesisht në fushën e arkeologjisë, të gjuhësisë dhe të historisë, shprehu një nevojë që me këtë stat që ka arritur Shqipëria në zhvillimin kulturor, ndoshta ka ardhur koha që edhe juve të keni dhe antropologët tuaj. Dhe me iniciativën e profesor Aleks Budës, besoj është i mirë njohur për të gjithë neve, kryetari i Akademisë Shkencave të Shqipërisë, u kërkua që të hapesh edhe ky si sektor antropologjia. Po unë kam një kuriozitet tjetër, që kush ishte antropologu i huaj? Profesor Aris Pulianos nga Greqia. Dhe unë duke mbaruar fakultetin e mjekësisë, sepse antropologjia është një shkencë sa natyrore, aq edhe shoqërore. Mua më duhej që brenda një viti të mund të ezauronja dhe një 8 ose 10 provime pas universitare në fushat albanologjike. U vendos që të isha unë, si me thënë, antropologu ose krijuesi i një laboratori antropologjik, se kështu ishte fjala. Dhe kështu që ai vit mua më shërbeu shumë, ishte një vit teorik, unë mora një uri dhe nevojshme dhe dhash provime pas universitare për historinë e Shqipërisë, etnografinë, folklorin, gjeografin, kanë qenë disa nga këto provime, të cilat mua më krijuan një bazë të shëndosh, krahas pjesës që lidhej me shkencat mjekësore edhe biologjike, për të hyrë në këtë fushën e antropologjisë, sepse antropologjia është një shkencë e veçantë që qëndron midis të 2 sferave të mëdhaja. Por, le të themi, meqense ju tashmë keni një jetë që punoni në antropologji, ka pasur gjithashtu shkëndija ose studime antropologjike shqiptare dhe përpara luftës së dytë botërore? Ka një histori, nuk është pa gjë. Unë do thosha, sikur ta transpozonim problemin të themi, sepse është shumë e vonë antropologjia nga shqiptarët, për shqiptarët. Historia antropologjisë mbi shqiptarët është goxha e hershme. Fillon me një studim të profesorit shquar gjerman Rudolf Virchow mbi Kafkën, sepse antropologjia merret me Kafkat dhe me matjet edhe ke popullsia e sotme, edhe me eshtrat në përgjithësi, 1877.
Ka qenë i pari profesori Ka qenë huaj. profesori Virhov që studioi dhe botoi të dhënat mbi Kafkën e një mirëditore. Ai ka qenë praktikisht princi, si quhej atëherë i mirëditës, po Bibdoda, mirëditorët me siguri e njohin emrin e tij, i cili ishte vrarë para 10 vjetësh në luftën turko-malazeze në Cetinj, dhe një gazetar i terenit që merrte pjesë në ato luftime, e pas se ku u varros, dhe me thirrjen e Virhovit për të ndërtuar një muzeum me materiale skeletike të popujve të ndryshëm, e mori dhe ja çoi profesor Virhovit. Me këtë fillon praktikisht historia e kërkimeve antropologjike mbi shqiptarët. Mbi shqiptarët, po. Mbi shqiptarët. Dhe më tej pastaj ka kryesisht nga bota gjermanisht folse, po dhe shumë profesor italian, duhet theksuar, që janë marrë me problemet e antropologjisë shqiptare dhe të paraardhësve të tyre. Ndërsa për sa i përket antropologjisë së shqiptarëve, domethënë autorëve shqiptar, në fakt kontributet janë tepër modeste. Më tepër kanë qenë, po themi, intervista në shtypin e kohës, polemika gjithashtu mbi antropologjinë, që mund të japi antropologjia për gjenezën e shqiptarëve, do veçonja vetëm një libër shumë të mirë të zotit Jakov Milaj, e ka botuar në janar të 1944-s, raca shqiptare, por një studim antropologjik dhe etnologjik, pati shumë debate rreth këtij libri, mbas viteve 90 është ribotuar, mund të gjendet në gjithë libraritë tona, është shkruar me një gjuhë shumë të mirë, ka të dhënat natyrave të ndryshme. Jakov Milaj? Jakovi ka qenë nga Fieri, dhe në Fier, deri në fund të jetës tij jetoi në Fier. Po shkollën e kishte bërë në Itali, kishte bërë dhe kurs antropologji. Nuk ishte antropolog, ishte veteriner, por në kuadrin e shkencave natyrore, duket hobi i tij dhe shkruar shumë mirë. Ky mund të jetë, si më thënë, një nga kontributet më të rëndësishme të shqiptarëve për antropologjinë e shqiptarëve. Mbas viteve 90 mori një ndryshim, o dha mësim dhe më përpara. Më 76 neve krijuam, sepse unë u integrova në kuadrin e Akademisë Shkencave, në Institutin e Historisë dhe pastaj në Institutin Arkeologjik, qendrën dhe Institutin Arkeologjik, dhe më 76 u krijua për herë të parë laboratori antropologjik. Me 76 praktikisht dhe me ardhjen e instrumentarit, sepse janë instrumenta ndërkombëtare, janë të posaçme dhe të njëjësuara, fillon praktikisht studimi i mirëfillt mbi materialet antropologjike të periudhave të hershme historike, skeleteve nga territori i vendit tonë, po dhe i matjeve antropologjike mbi shqiptarët e sotëm. Po, është me interes. Ju vazhduat në këtë fushë deri në vitet 90. Pastaj besoj patët rastin e specializimeve. Ndërkohë, unë specializimin e parë kam bërë në Republikën Popullore të Kinës, 77-78, dhe pata fatin e lumtur që njohuritë e thella shkencore mbi antropologjinë ti merrnja nga një profesor i shquar, kinez, U Zhukang, që është zbuluesi i sinantropit, i njeriut të Kinës, shumë i vjetër, i stadit të dytë të historisë njerëzore, dhe i njeriut të lantjes. Që këta ishin gjetur në trevat në Kinë, por që kanë vlerë për paleoantropologjinë botërore, edhe për paleontologjinë humane. Janë nga gjetjet më të rëndësishme në këtë drejtim. Ai dhe ekipi i tij mua më mësuan, më dhanë bukën e gojës, si më thënë, për herë të parë. Pastaj më vonë kam qenë për specializime afatshkurtra në Francë, lidhur me problemet demografike, në Austri, në Itali, për problemet e historiografisë së Ballkanit, ose të Ballkanit perëndimor, më mirë të themi, në disa kongrese ndërkombëtare, ku kam pasur rastin që të lidhem me profesorë të ndryshëm, në Portugali, në Spanjë, në Greqi, në Gjermani, domethënë lidhur me konferenca ndërkombëtare, dhe këto krijuan një bagazh më të qëndrueshëm për të ecur përpara në kërkimet antropologjike. Në Gjermani, me sa di, ju keni hasur pikërisht dhe profesor që sot ju i quani mentorët tuaj. Po, sepse unë përfitova nga bursa e një fondacioni federal gjerman, të mirë njohur, Aleksandër von Humboldt. Nga Shqipëria kemi dhe të tjerë që e kanë përfituar këtë bursë. Nga vitet 91 deri në 93 kam qenë në 2 universitetet Gjermanisë, në Mainz edhe në Ulm, për të realizuar tezën e pas doktoraturës,
e cila u botua fillimisht në gjermanisht atje dhe pastaj është përkthyer në shqip edhe tek ne. Edhe si studim. Dhe aty këta ishin ajo profesor. ishte një pikë kulmore në veprimtarinë time, në karrierën time, sidomos në aspektin shkencor, sepse gjithë materialin që kisha grumbulluar deri në vitet 90, pra nga 76 apo themi, ose themi 74, po marrim krijimin e laboratorit, deri në 90-ën unë i transportova në Gjermani dhe atje u bë përpunimi i plot i tyre me metodat e reja të statistikës multivariacionale dhe filloi studimi i mirëfillt edhe mbi sintetik të themi, edhe mbi materialin skeletor. Kjo ka ndodhur në Gjermani midis 91 dhe 93. Unë gjithnjë, duke ardhur unë nga fusha e gjuhësisë, gjithnjë kam këtë, mbase kjo ka spjegimin e vet, historike dhe geopolitik, që gjermanët kanë qenë gjithnjë shumë të interesuar përgjithsisht mbi albanologjinë, po mbi gjuhën shqipe, mbi antropologjinë, mbi etnografinë, më shumë se sa popujt e tjerë. Kjo është e vërtet në kuptimin e shkencëtarëve. Domethënë është e vërtet që kontributet më të mëdha të paktën për antropologji, po besoj edhe në gjuhësi. Dhe në gjuhësi janë të veçantë. Edhe në histori, po themi, se kërkimet etnografike, etnologjike, folklorike kanë pasur një shtrihje më të gjerë. Më të gjerë, dhe italianët janë edhe rusët. Italianët, por kjo është e vërtet që kontributi i shkencëtarëve gjermanisht folës, po themu, sepse ka dhe austriakë, që nga vëzhgimet e para të Nopçës, të Tregerit, në Trevatone, që janë pjesë e kombit, po themi, gjerman, por që kanë qenë, pra gjermanisht folës, po themi, është një kontribut. Pse kanë kontribut? Sepse gjithë një botës shkencore ndërkombëtare, ndoshta në mënyrë të veçantë, edhe po flasim për profesorët gjerman, u ka interesuar çështja e trajtimit të prejardhjes së popullit shqiptar për dy arsye kryesore. Arsyeja e parë është sepse edhe sot e kësaj dite shqiptarët, po aq më tepër atëherë, mbaheshin si pasardhësit e drejt për drejt të ilirëve të lashtë, të cilët në botën antike kanë luajtur një rol të ndjeshëm. Kanë qenë në një territor goxhat të madh, por edhe një rol të ndjeshëm historik në këto treva. Dhe e dyta sepse shqiptarët përbëjnë praktikisht pjesën themelore të taksonit, i themi në antropologji, adriatik, që është nga përbërëset themelore të tipit antropologjik të shqiptarëve. Është një prototip që quhet takson, që është prototipi adriatikës. Po është tipi adriatik, siç konsiderohet, pra në klasifikimet botërore antropologjike, fillon, si me thënë ato, pjesën kryesorit të tij e ka nga Bosnjë-Hercegovina deri në Epirin grek, në Maqedoninë Perëndimore, në lindje dhe deri në bregdetin adriatik të Italisë. Por epiqendra e këtij tipi në kohët e sotme është pikërisht tek në Shqipëri dhe pasqyrohet në tiparet antropologjike të shqiptare. Këto kanë qenë dy momentet kryesore pse janë motivuar më shumë profesorët e shquar gjerman për këto dy, sepse dhe në fushën e ilirologjisë ne duhet pranojmë edhe rolin e profesorëve gjermanisht folës. Absolutisht. Edhe në mënyrë të veçantë në gjuhë. Në gjuhat janë të veçantë. Kanë hedhur baza mbi të cilat kanë punuar pastaj profesorët tanë të shquar. Prandaj edhe unë në një nga librat e mi të fundit ja kam kushtuar pikërisht 3 mentorëve të mi, gjerman, të cilët më kanë dhënë një ndihmë të pakursyer për realizimin e asaj që unë e kisha ëndër të jap një sintezë të plot të tipareve antropologjike të shqiptarëve, por me një jo me theks vetëm në tiparet klasike antropologjike, por duke përfshirë në kërkim edhe tiparet natyrave të ndryshme, siç është cikli i lidhjeve martesore, po themi. Ju i keni trajtuar. Ekologjia në cilin gjallon ky popull, institucionet sociale, praktikat kulturore, të gjitha këto faktorë, duke u bashkuar me tiparet antropologjike klasike, matjet, këshyrjet, mund të na japin ose na kanë dhënë një paraqitje të sintetike të po themi të facjesit ose të fytyrës antropologjike të shqiptarëve. Ne do flasim më me hollësi më pas për 2 librat tuaj që janë botuar së fundmi dhe që janë shumë interesant, do flasim me hollësi, po me që jemi në fushën e antropologjisë, unë do doja të trajtonim pak dhe një 2 pyetje më të përgjithshme. Për shembull, sot antropologjia ka shumë
është e theksuar si shkencë më tepër se më përpara, ndoshta jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë Europën apo në botën perëndimore, në botën aziatike. Por në botën tonë europiane, ky theksim antropologjik etno-nacional, në një periudhë kohë globalizmi, duket ndonjëherë sikur ka një kontradikt brenda? Pyetja juaj është vërtet me interes, por para se ti përgjigjem direkt kësaj pyetje, unë dua të bëj një parathënie. Antropologjia e sotme ka ndryshuar shumë nga antropologjia e dikurshme, po themi para luftës së dytë botërore, sepse sot është zhvilluar një drejtim më me intensitet, një drejtim më i ri antropologjisë, antropologjia social-kulturore, sepse ka dhe tiparet natyrës sociale dhe kulturore, pra jo biologjike, të cilat me sa duket ndikojnë në këtë facjes antropologjik të popujve të ndryshëm. Popujt nuk dallohen vetëm nga raca, nuk dallohen vetëm nga disa tipare të natyrës klasike, po dhe nga tiparet shoqërore, nga mënyrat e komunikimit, nga kodet e komunikimit, nga mëndësia sociale, nga institucionet sociale që ndërhyjnë, që i bëjnë të dallueshëm një popull nga një popull tjetër. Dhe kjo pjesë e antropologjisë po zhvillohet gjithnjë më tepër, ndërkohë që duket sikur ka mbetur në hije pjesa e antropologjisë etnike, e prejardhjes së popujve. Po ne do ta vazhdojmë këtë që është me shumë interes. Por me që e lidhët me globalizmin. Jo, do ta vazhdojmë këtë sepse duhet të ndjekim një hapësirë publicitare, edhe ju do të keni kohë ta shpjegoni dhe më me hollësi pasi të rikthehemi. Rikthehemi në studio edhe ishim tek tani do po i përgjigjeshit pyetjes time rreth etno-nacionalizmit edhe globalizmit. Por vihet re një tendencë këtyre kohëve të fundit për një interes në rritje lidhur me identitetet etno-nacionale në kushtet e reja të globalizmit. Dhe neve me fjalën globalizëm nuk kuptojmë përgjithsisht hapjen e kufive. Dhe hapja e kufive natyrisht që favorizon edhe përzierjen, marrëdhëniet midis popujve nga pikpamja kulturore, por edhe nga pikpamja etnike. Po ka një problem që globalizmi nuk mund të përjashtoj edhe larmin kulturore, larmin natyrore, larmin biologjike të gjuhësore të popujve që përfshihen në një familje të madhe globaliste. Sa më tepër larmi të kenë popuj të ndryshëm, me prejardhje të ndryshme, me kulturat të dallueshme, me tipare shoqërore të veçanta, aq më, si me thënë, në kuadër të unitetit, në kuptimin globalist fjalës, aq më interesant bëhet edhe ecuria evolutive e këtij bloku të madh tashmë globalist. Pra gjithnjë flitet për një unitet, për një diversitet të themi brenda një uniteti. Kjo mund të ishte një përgjigje paraprake e pyetjes tuaj. Dhe përkon me, le të themi, parullat, sloganet kryesore europiane, të cilat le të shpresojmë që mund të qëndrojnë gjatë. Tani të rikthehemi pak veprave tuaja, ju kohët e fundit ju keni botuar artikuj, vepra pafund në gjithë jetën tuaj të gjatë. Jo pafund. Po keni shumë punime. Jam tash po bëj një vepër të fundit, po mund flasim pak më vonë. Do flasim pak më vonë. Një nga vepra që kemi sjell këtu është antropologjia etnike e shqiptarëve, të cilën ju e keni botuar ka disa kohë. Po shumë interesante. Rreth një vit. Rreth një vit. Libri i dytë është Një jetë me antropologjin, ku ka përmbledhje më shumë. Është libri më i ri. Që është libri më i ri, i botuar dhe nga botimet tuaj të pres. Doja pak të flisim për metodologjinë e librit të parë, se nuk duhet të jetë i lehtë si metodologji për të hartuar këtë libër me antropologjinë etnike të shqiptarëve. Natyrisht që është një përpjekje shumë e madhe, që është bërë jo në 1 e në 2 vjet, po unë kam punuar për këtë libër për një kohë shumë të gjatë, domethënë me 10 vjet të themi, derisa u bëra mbar që ta kaloj në një botim të natyrës sintetike. Dhe prandaj kolegët kur u prezantua libri e quajtën libri i jetës, në kuptimin e një kohe të gjatë që është frytit të një kohe shumë të gjatë, sepse lidhet edhe me ekspeditat në terren në popullsinë e sotme, edhe me krahasimet me materialin skeletik, po ky libër kushtohet kryesisht
problemeve të antropologjisë etnike të shqiptarëve. Në të gjitha të trevat. popullsisë së sotme. Në të gjitha trevat. Lidhur me metodën. Metoda nuk mund të jetë si më përpara. Neve nuk shohim individin. Antropologjia e sotme merret me përbërjen e grupit. Dhe kur flasim për grup, atëherë ku duhet i drejtojmë kërkimet antropologjike? Në gjithë vendin është e pamundur, sepse plus që s'kemi dhe forca antropologjike, po edhe në shtete me një antropologji akoma më të zhvilluar nuk mund të realizohen dot të gjitha. Është ndjekur një metodë holistike, e quajmë ne, ose gjithëpërfshirëse, por brenda disa zonave të mëdha etnokulturore. Në Shqipëri ju mund ta dini, mund t'ua tregoj edhe në libër. Në Shqipëri flitet për 10 zona të mëdha etnokulturore, të cilat kanë kufi natyror. Pak më kështu që ta shikoj kamera. Të cilat kanë kufi natyror shumë të dallueshëm. Për shembull, Malësia e Madhe, Malësia e Vogël ose Malësia e Gjakovës, Dukagjini i Ri që del përtej Drinit nga zona e madhe e Dukagjinit, Gegnia, kalojmë poshtë Shkumbinit, është Myzeqeja në pjesën jugperëndimore, Labëria nga Vjosa deri në Bregdetin jon, Toskëria, që është një territor shumë i madh, midis Vjosës edhe Shkumbinit, dhe në fund është zona e Çamërisë, e cila është në brenda territorit të vendit është mjaft e reduktuar. Në këto zonat, këto janë 10 zonat, në këto 10 zonat etnokulturore të vendit, përsëri nuk mund të studiohet gjithë popullsia, atëherë ne e kemi ngulur vëmendjen në rrethina, i quajmë neve, pra në entitete etnokulturore më të vogël, pra në zonat më të ngushta, ku ka një histori demografike të qëndrueshme, me ndërhyrje shumë të pakta nga jashtë, pra nga zonat e tjera, me vendbanime të vjetra që mund të ilustrohen ose mund të pasqyrohen tek dokumentacioni arkeologjik ose historik, me të dhëna të tjera të natyrave folklorike, etnografike, gjuhësore, për shumë mikro ose nën dialektet. Edhe këto janë një nga elementet kryesore që ne i kemi përdorur për të identifikuar rrethinat më tipike në gjithë këtyre zonave të mëdha etnokulturore. Dhe mbas gjithë këtyre studimeve që janë bërë në të 10 zonat, gjenden tipare të përbashkëta në të tërë krahinat që ju keni studiuar veri-jug? Natyrisht ne nuk pretendojmë që të jetë një uniformizim në tiparet antropologjike, sepse zonat edhe ndërthuren me njëra tjetrën, grupet e popullsisë kanë lëvizur, pavarësisht se ne jemi munduar të futemi në qendra në atë që shpjeguam, por sidoqoftë është krejt e natyrshme, dialektike, nuk ka asnjë që janë të përafërta, por në tiparet kryesore struktura antropologjike mbetet e njëjtë, me përparësi të tipit adriatik për cilin folëm, që të mos themi cilët janë tiparet kryesore. Mjafton që për publikun e gjerë mjafton të dimë që substrati kryesor antropologjik i popullsisë sotme shqiptare është pikërisht tipi adriatik. Kjo nuk përjashton që në zonat ndryshme, sipas konfiguracionit, sipas historisë, klimës, po themi zonave gjeografike të ndryshme, të ketë edhe ndërhyrje të tjera të natyrës mesdhetare, të natyrës alpine, të natyrës veriore shumë më pak, evropiano-lindore, por sidoqoftë bërthama mbetet adriatike. Kjo është në planin tipologjik. Në Gjermani, si që thash që u përpunua materiali me metodat e analizës shumë variacionale, doli akoma më në pak kjo lidhje ose kjo ndërlidhje e tipareve nga veriu në jug ose nga lindja në perëndim, dhe këtë mund ta ilustroj për publikun me 2 harta që janë rezultat i përpunimit me metodat e statistikës variacionale. Po të shikoni këto 2 hartat për shembull, në tiparet përshkruese dhe në tiparet matëse, këtu del shumë e qartë që edhe nga zona e Çamërisë, me Malësinë e Madhe, brenda 2 sektorëve të Malësisë, ose Myzeqeja, po themi, Labëria,
ka një lidhje të ngushtë edhe me veriun e Shqipërisë. Dhe është statistikë multivariacionale, nuk të lë... është shkencore, jo vetëm shkencore, po përjashton subjektivizmin e atij që studion të antropologut. Dhe unë them që kjo është një nga arritjet më të mëdha të antropologjisë etnike mbi shqiptarë. Dhe të jemi të bindur, unë për vete jam i bindur, por besoj të mirë kuptojnë edhe një publik më i gjerë që nuk ka pse të ketë dyshim, nuk ka ndarje veri-jugë, siç mund të pretendohet. Jemi një popull me një tharmë të njëjtë gjenetik, me një bazë strukturore gjenetike të përbashkët. Pra nuk është vetëm gjua që na bashkon, po janë edhe shumë tipare të tjera që... Kjo është kryesorja që mund të them unë në këtë bisedë televizive. Që ju në librin tuaj ka shpjegime shumë të thelluara, që besoj ne do t'i nxisim pak teleshikuesit që ta lexojnë një libër të tillë, po për shumë në kapitullin e 10 ju keni një kapitull mjaft interesant për një tipar që quhet brakicefalizmi. Unë do doja të flisnim dy fjalë për këtë. Brakicefalia, quhet si tipar, kurse brakicefalizim është procesi i të bërit të kokës brakicefale. Brakicefale do të thotë që ka një, si me thënë, një gjerësi relativisht më të madhe se gjatësia. Natyrisht gjatësia e kokës është relativisht më e gjerë, sepse ka popull që kokën e kanë të gjatë edhe të ngushtë. Këta quhen, këtu nuk jemi përpara brakicefalisë, po është ndërtimi leptodolikomorf ose dolikocefalia. Kurse shqiptarët karakterizohen nga një kokë brakicefale. Pra me gjerësi më të madhe se sa në popujt e tjerë të qendrës ose të veriut të Evropës, ose të grekëve. Edhe grekët kanë më tepër grekët, po themi, sidomos Greqia ishullore, nuk mund të jetë brakicefale, e piri grek po jo Greqia, po themi, ishullore, edhe ata janë brakicefal, por të natyrës mesdhetare. Ka dy qendra dolikocefalie, një veriore, po themi dhe një jugore në pellgun e mesdheut. Ndërkohë që në mes është Shqipëria, Bosnia, Maqedonia Perëndimore, pjesa e Italisë që laget nga bregdeti Adriatik, që ku bie në sy në shumicën e tipareve brakicefalija. Neve në një kapitull unë këtu kam analizuar edhe ecurinë e brakicefalisë, ecurinë kohore, sepse antropologjia merret dhe me evolucionin e tipareve, dhe është një kapitull i veçantë lidhur me evolucionin e brakicefalisë. Ka mundësi të jetë kapitulli 10. Kapitulli 10, po. Kapitullin e 10, dhe unë kam konstatuar nga studimi i materialeve shtrore që brakicefalia ka dokumentimin e parë të saj në trevat tona rreth shekullit të 10 para erës tonë, pikërisht në zonën ku sot është Labëria ose Kurveleshi, ta themi, në zonën e Mallakastës. Aty kemi gjetur skeletet të shekullit 10 para erës tonë që na dokumentojnë përsëpari brakicefalin në trevat tona. Jemi në periudhën e ilirëve të mirëfillt. E ilirëve të mirëfillt. Kështu që ka kaluar epoka e fillimeve të bronzit me dyndjet e mëdha indo-evropiane, jemi tek iliri proprie dikti të mirëfillt, dhe prej kësaj periudhe kemi një ecuri në vazhdim të brakicefalisë. Derisa në popullsinë e sotme shqiptare, po të shohim studimet e profesorit amerikan Kuhn, të profesorit zviceran Pitar dhe studimet e mia, ka një rritje galopante të brakicefalisë. Dhe me rritjen e demografisë, ndoshta. Natyrisht ndikon demografia, po janë disa faktorë evolutivë që e kanë përshpejtuar këtë proces të brakicefalizimit, siç është izolimi relativ. Shqipëria, një pjesë e mirë e popullsisë në historinë e vendit dihet që kanë preferuar të mbijetojnë në pjesët e larta të vendit, mungesa e jodit për një kohë të gjatë, praktika kulturore e përkundjes së fëmijës në djepin prej drase, ku koka mund të qëndrojë, po ka shumë, dhe sidomos cikli i lidhjeve martesore është shumë i rëndësishëm. Unë e kam ndjek me olsin në këto mikrozonat që kam studiuar, ciklin e lidhjeve martesore, i cili është i lidhur ngushtë me konceptin e fisit. Pra, gjithnjë në zonat malore ka qenë praktika e martesave ose e një cikli martesor të kondicionuar nga përbërja, nga përkatësia fisnore. Nuk mund të martohesh si të do një ti, por në
marrëdhënie fisnore me zona të caktuara. Dhe kjo duke u trashëguar nga një brez në tjetri, kanë sjell formimin e disa tipareve lokale antropologjike për shkak të këtij, po themi, principit, këtij kodi të një cikli rigorozisht të kontrolluar të lidhjeve martësore. Unë kam studiuar disa. Këto i kam studiuar unë dhe i kam quajtur disa prej faktorëve që mund të kenë ndikuar në këtë qëndrueshmëri të tipit adriatik në Trevaton. Në Trevaton, është shumë interesant. I gjithë libri është shumë interesant për çdo që e do të di historinë ose të hyjë pak në këto rrugë. Por një pyetje shumë shkurt. Antropologjia dhe gjithë studimet dhe gjithë përvoja juaj, mendoni që antropologjia ndihmon shumë për të gjetur vazhdimsinë i lirë arbër shqiptar, ku ne kemi debate dhe ka boshllëqe, le të themi? Antropologjia mund të ndihmojë shumë, po jo ashtu siç e konceptojmë neve, që të na tregojë që ilirët janë antropologjikisht të njëjtë me shqiptarët e sot. Patjetër është. Edhe që kur folëm, është shumë ndjelet, duhet shumë kujdes në interpretimin e fakteve. Nuk duhet jemi subjektivist, nuk duhet jemi formalist. Është një problem i ndërlikuar etnogjeneza shqiptare, kërkon angazhimin e disa degëve të shkencave albanologjike. Por duke qenë një shkencë që studion tipare të cilat në shumicën e tyre janë gjenetikisht të trashëguara, vetë hapet një drejtim i ri për që dhe antropologjia të marrë pjesë në sqarimin e problemit të etnogjenezës. A ka vazhdimsi direkte i liro shqiptare? Nuk mund ta themi këtë, qoftë edhe për atë që thamë për procesin e brakicefalizimit. Ka një zhvillim gradual të këtij procesi. Nuk mund të pretendojmë që ilirët të kanë qenë po aq brakicefal që të gjithë siç janë shqiptarët e sotëm. Nisu nga procesi i evolucionit të mëtejshëm dhe i disa faktorëve që kanë ndërhyrë në situata të caktuara. Se ka dhe faktor shoqëror, politik, lëvizje popullsish, përzierje, patjetër, dhe mos harrojmë që Shqipëria gjatë 2000 vjetëve, territori i vendit tonë, ka kaluar edhe 50 fuqi pushtuese. Nga lindja në perëndim, nga veriu në jug, sepse ne jemi në një pozicion gjeografik që është rruga më e shkurtër për të dalë nga veriu për të zbritur në mesdhe, ose nga lindja në perëndim, këtu është pikërisht kryqëzimi i rrugëve më të mëdha. Që më kujton dhe kryqëzata që kaloni dhe i linin ca. Natyrisht edhe kjo dëshmohet edhe në histori. Ju mund të duket çudi që neve kemi gjetur edhe gjurmë kelte në Shqipëri. Ju do thonë që ne keltët, ku janë keltët edhe pikërisht sepse ka qenë një rrugë tranzit kalimi. Dhe ata kanë lënë gjurmët e tyre edhe në pikpamje të antropologjisë. Padyshim. Janë të gjitha shumë interesante, por unë do doja të preknim pak edhe librin tjetër tuaj, që është një jetë me antropologjinë, ku është më tepër atë që ju e quani antropologjia sociale, mbështetur mbi shkollën e Chicagos, në qoftë se unë nuk gabohem, ekologjia umane. Është një nga studimet që përfshihen. E do doja të flisnim pak për këtë gjë. Po, që është e vërteta, ky libër është një përmbledhje e studimeve, e modeleve kërkimore, eseve, intervistave, që unë kam zhvilluar gjatë periudhës 2011-2018, kur unë i hyra një çik më me themel, unë kam bërë disa kualifikime dhe për antropologjinë social-kulturore, jashtë, po kanë qenë afat shkurtra. Por duke qenë i imponuar nga kurikula e Universitetit Evropian Tiranës, për të dhënë antropologji social-kulturore, i hyra më me themel dhe prandaj një pjesë e studimeve lidhen pikërisht me problemet e veçanta të antropologjisë social-kulturore. Për shembull, shkolla e Chicagos ka një ndikim shumë të madh në shumë rrethe, jo vetëm në rrethet antropologjike, por edhe në filozofi, në shkencat e komunikimit në mënyrë të posaçme, në shkencat sociale, sepse vetvetiu Chicagoja u bë në vitet 20 u bë një laborator kërkimor shumë disiplinor për shkak të ardhjeve të emigracionit nga zonat të ndryshme, sepse u krijua një qendër e re e madhe industriale. Dhe si laborator sociologjik, po themi, aty pati dhe antropologë që përpunuan disa principe, disa paradigma, që e lidhin ngushësisht antropologjinë, sidomos antropologjinë e komunikimit, me problemet e tjera social-ekonomike që po kalonte, po themi, në atë kohë, Shtetet e Bashkuara po kalonin, vitet 20, por që kanë një impakt pozitiv studimor edhe në kohët e sotme.
antropologjisë komunikimit mbi shqiptarët intereson në mënyrë të posaçme paradigma e kësaj shkolle që lidhur me mediat, me ndikimin mediatik tek opinioni personal i njerëzve, indikuar natyrisht edhe nga ideologjit, edhe nga propaganda, janë mjetet të cilat kanë një ndikim të drejt për drejt në psikologjinë dhe në mentalitetin. Në qoftë se antropologjia klasike social-kulturore e studion të mentalitetin të lidhur kryesisht me faktorët social të kohës, thjesht me faktorët social, Shkolla e Chicagos na ka dhënë një shembull të madh që nuk janë vetëm faktorët social që ndikojnë në mentalitet, por që ndërka edhe media si një forcë shumë e madhe. Ndërhyrja e politikës, ndërhyrja e ideologjive, të cilët kanë bërë një përpunim të mendjes njerëzore që e kanë futur njeriun, nuk është më njeri natyror, njeriu i sotëm, por është një njeri në fundit teknologjik dhe këtu media ka rolin e saj. Edhe teknologjia vetë, digitalizimi, gjitha këta. Unë ke ky artikull më duket se kam përshkruar edhe fazat, sepse kam ndjekur procesin e propagandës në Shqipëri dhe kam delineuar, nuk di si mund të themi shqip. Keni theksuar, keni vënd theksin. Ose, si më thënë, kam përcaktuar rreth 7 faza mbi parimet e shkollës Chicagos, 7 faza të përpunimit të opinionit publik shqiptar në drejtim të propagandës. Propaganda nuk ka qenë e njëjtë gjatë 70 viteve të fundit, po ka kaluar nëpërmjet 7 fazave me problematikat dhe me indicjet e saj karakteristike. 7 faza i mendoni ju? 7 faza, sipas studimit tim. Por gjithnjë duke u nisur nga principet e shkollës Chicagos. Do doja vetëm 2 fjalë për planet tuaja të ardhshme. Po. Shiko, mosha bën të vetën. Dhe këtë, jo të gjitha gjërat i kemi në dorë, por unë kam një synim të jetës time shkencore, që të përfundoj edhe librin e fundit, po nuk di si do quhet se libri jetës u quhet Ishte ky, si do quhet që merret me gjithë pjesën skeletore, nga mi vjeçari çfarë kemi skelete që kemi zbuluar në trevat shqiptare, nga mi vjeçari 6 para erës tonë, deri në gjysmën e parë të shekullit 20. Një punë e jashtëzakonshme. Po fillojnë të trajtohen sipas periudhave me gjithë problematikën e tyre. Aty brenda do shqyrtohen paleopatologjit, sidomos në kohë epidemishse dhe ato kanë ndikuar shumë edhe në fytyrën e shqiptarit. Tiparit epigenetike, që janë disa tipare të skeletit që janë të trashëgueshme nga një brez në brezin tjetër, për të vazhdimsinë me metodat e statistikës multivariacionale, përshkrimi integral i materialeve skeletike sipas epokave, sipas periudhave, dhe atje në fund pastaj do bëhet një përgjithësim i atyre që në librin e parë janë dhënë vetëm në një kapitull, ku jemi me antropologjinë e shqiptarëve dhe të paraardhësve të tyre. Atje do duket mirë edhe lidhja organike midis popullatave shqiptare përpara krijimit të etnosit arbror dhe pastaj me arbrit e mesit të seshme dhe deri ke formimi antropologjik i shqiptarëve sot. Unë ju uroj shumë penë të mbarë në gjithë të punë gjigande që jeni duke me penë punojmë për ditë, po me kompjuter le të themi, po ka mbetur shpreha penë. Le të shpresojmë që nuk do mbetet pena pambaruar edhe këtë libër të fundit. Ky libër ju uroj sukseset të tjera edhe punë të mbarë përsëri. E faleminderit që gjetët kohën dhe erdhët këtu. Unë dua t'ju falenderoj juve për këtë begenisje që më bëtë. Faleminderit.